Festivali i këngës qytetare shkodrane Luleborë 2020 erdhi ndryshe këtë vit. Kufizimet që shkaktoi pandemia bën që festa e muzikës të organizohej vetëm një natë në ambiente të hapura dhe me publik të kufizuar. E megjithatë atmosfera nuk mungoi. Festës së muzikës ju bashkua këtë vit edhe presidenti i vendit Ilir Meta, shoqëruar nga drejtues vendor. Trofeu i edicionit të 5 të festivalit shkoi për këngën Keshku, kënduar nga artistja e re Saviana Vjerdha. Ky është një festival i jashtëzakonshëm në kohë të jashtëzakonshme. Kryebashkiake e Shkodrës zgjodhi këtë aktivitet për të ndarë lajmin se sheshi para teatrit Migjeni do t'i nënshtrohet rehabilitimit. Për të hequr kangjilla dhe për t'ia kthyer gjithë këtë sheshin në funksion teatrit, mund të bëjmë këtë mundur që përveç asaj që është salla brenda të kemi amfiteatër edhe salla të tjera të hapura për jashtë që shërbejnë për artin. Dhe nga Shkodra nuk mungoi një thirrje ndaj qeverisë t'i jap fund bllokimit të jetës artistike dhe të hap teatrot. Nuk ka pikën e kuptimit që teatrit dhe kinemaja të rihen mbyllur.